Ndërkohë kalojmë në një tjetër çështje, Sokol, tek dosja e plumbit të art janë mbyllur hetimet nga ana e prokurorisë së posaçme. Çfarë thuhet në dosjen e prokurorisë, sa persona janë le të themi të përfshirë në këtë dosje që mund të kenë dhe urdhër arresti? Në fakt, absolutisht që është një prej dosjeve më të rëndësishme të viteve të fundit, për të mos e konsideruar si më të rëndësishme në për shkak të shkrirjes së një numrit konsiderueshëm të grupeve kriminale dhe dokumentimin e disa prej ngjarjeve që normalisht kanë shënuar në vitet e fundit në botën e krimit të organizuar. Rrëfimet që ka kryer Nureddin Dumani në rreth një vit e gjysmë më përpara, duket se normalisht kanë shërbyer jo pak për spak në lidhje me përmbylljen edhe të hetimeve përgjatë ditëve të fundit. Pa diskutim që mbyllja akoma nuk mund të quhet përfundimtare, pasi të paktën aktualisht jemi në fazën kur personat që janë të pandehur, kryesisht 20 prej tyre që normalisht janë të arrestuar që prej momenteve të para të publikimit të dosjes në fjalë, por siç e thash, është në momentin kur këta persona po njihen me akuzat nga ana e prokurorisë së posaçme dhe brenda disa kohësh dosja do të mbërri pranë gjykatës së posaçme dhe kjo e fundit ka tre mundësi për të bërë të mundur një vendimarrje. E para që normalisht mbetet më e mundshme është kalimi për gjykim në seancën paraprake. Një tjetër vendim mund të ishte rikthimi edhe një tjetër për ta plotësuar me hetimin në prokurorinë e posaçme dhe një mundësi e tretë, por që normalisht mund të jetë me mundësinë më të vogël, është ajo e mbylljes së hetimeve. Është një dosje voluminoze e cila normalisht përfshin një numër të konsiderueshëm personash, pra të cilët kanë patur një ndikim të lartë në botën e krimit prej disa vitesh dhe patjetër që përveç Nureddin Dumanit, i cili është bashkëpunëtori i drejtësisë, ka emrat e tjerë të njohur të cilët normalisht nuk janë akoma të arrestuar. Vlen të përmendet Ervis Martinaj, i cili normalisht prej tashmë gati një viti, për disa ditë bëhet një vit që rezulton të jetë i zhdukur, edhe pse vetëm disa ditë më parë në ngarkim të tij është vënë edhe një tjetër mas arresti për ngjarjet të zbardhura në qytetin e Shkodrës para disa ditësh. Një tjetër personazh i cili nuk po gjendet nga ana e policisë është edhe Talo Çela, që kërkohet për dosjen plumbi i art. Ajo çfarë lidh në mënyrë të drejtë për drejtë të paktën Ervis Martinajn në plumbin e art është kërkesa që i ka bërë pikërisht Nureddin Dumanit për të eliminuar një prej armiqve të tij më të fortë, Indrit Doklen, dhe në këmbim do t'i jepej 500.000 euro. Por në fakt në atë kohë Nureddin Dumani e ka konsideruar si një prej të vështirë Indrit Doklen dhe për këtë arsye nuk ishte arritur pra që ta ekzekutonte. Pa diskutim që kjo është një dosje e cila do të finalizohet më vonë nga ana e prokurorisë për ta dërguar pikërisht në gjykim. Ndërkohë për ta përmbyllur, vlen theksohet që nga totali prej 32 personash që kanë qenë në fletë arresti, pra që në fillim në lidhje me dosjen, 12 prej tyre akoma nuk janë arrestuar, siç sigurisht edhe dy prej emrave që përmenda unë më sipër. Për këta të fundit, edhe një vit do të vijojnë kërkimet pra nga ana e policisë së shtetit dhe SPAK dhe pas këtij afati, gjykimi për ta mund të nisë në mungesë. Por, për momentin, nga shtatori pritet që gjykimi të nisë për pjesën tjetër, prej 20 personash. Faleminderit Sokol për gjitha këto detaje dhe informacione që na përcolle në këtë hapësirë të drejtë për drejtë. Do të jemi sërish edhe në minutat në vijim në rast se do të ketë të tjera zhvillime nga prokuroria e posaçme ditën e sotme. Një ditë më parë prokuroria e posaçme SPAK ka vendosur sekuestrimin e kompanive të cilat kishin marrë përsipër për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës, ndërkohë që në njoftimin e lëshuar për mediat SPAK bën me dije se pronar de facto të kompanisë që kishte marrë përsi për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës janë Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri dhe si pas prokurorisë ata kanë përfituar në shifrën e 4 milion eurove në përmjet faturave fiktive.